Trasmetohet nga Muadhi radhiyallahu ta'ala anhu, i cili kur shkon tek profeti alayhi salatu wassalam i thot: "O i dërguar Allahut, më trego mua dhe më këshillo për ato punë që më bëjnë mund të futem në xhenet." Dhe profeti alayhi salatu wassalam i tregon shumë punë dhe pasi i tregon disa prej tyre, vjen ke fjala e tij ku thot profeti alayhi salatu wassalam i thot: "O Muadh, ela ukhbiruka bima laki zalika kulli?" O Muadha të regoj unë ty se kush i drejton gjithë të punë dhe t'i siel ty në vi. Pra, kush t'i bën ty që t'i ti ti sundosh dhe ti mbizotërosh gjithë këto vepra i thot më po i dërgu mi Allahut atë i thot profeti Ali sallallahu alaihi wasalam kap gjuhën e tij dhe thot e, mbaje kët pjesë i thot më hadi o i dërgu mi Allahut por edhe për gjuhën për atë çka ne do të flasim do të merret në konsiderat i thot profeti Ali sallallahu alaihi wasalam o muad Po kush tjetër do t'i hudhi njerzit në zjarin e xhehenemit për veç fjalëve të tyre të cilët kanë folur. Prandaj ka ardhur hadithin e profetit Ali sallallahu alaihi i cili thot profeti sallallahu alaihi wasalam që një person mund të flasë një fjalë që e kënaq Zotin, pra ai nuk e mendon se do të arrinte këtë pozitë dhe Allahu shënon për këtë njerë i kënaqësinë e tij drendtit në kiametit. Dhe në asjel të sotë as, profeti Ali Salatu Selam, njëri u flet një fjal të keqe, por nuk arrin, nuk e besë, ose nuk e mendon të se do të shkon të kaq poshtë, ku Zoti shënon për këtë njëri zemrimin e ti dërndit në kiametit, Allah në rujtë. Pra për një fjal që njëri u nuk e kontrolon, mund të mari zemrimin e Zotit. Për këtë arsye, muslimani duhet që tam, ta, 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 shikoj dhe ta ruaj kët, këtë, pjesë të trupit ti, sepse normalisht është një nga pjesët do me thënës kryesor që nëse gjuha ti drejtohet normalisht që gjithë pjesët e trupit ti drejtohet.